Hajde pi, pi, pi ke zez, hajde. Xheni, o shpi, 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 shpi e Big Bra, bra, bravo Xheni, bravo. Po unë, dua ta shoh dhe unë. Eja, eja, afro. O, ti, o, ti, qëllua që i bëra kokës. Po nuk hy dot, Xheni. Që të futesh këtu, duhet të kesh DigitAlb. Ti e ke? Kam, si s'kam, e mora që para Vitit Ri. E po shumë mirë atëherë. Provoje përsëri. Pas javës së parë të spektaklit, Big Brother Albania 3 mund të shihet 24 orë live vetëm me abonimin Gold dhe kushton 800 lekë. Për të aktivizuar abonimin e veçantë të Big Brother, duhet që të jeni patjetër të abonuar në njërën nga paketat e DigitAlb. Abonentët e paketës Premium, kanalet e Big Brother do t'i shohin falas. Prej datës 23 janar starton Big Brother Albania 3. Ditë e natë, 24 orë, ha, pi, një qef o qef. Live në dy kanale të dedikuar.